Terapia fizike është një profesion i kujdesit shëndetësor që ofron shërbime për individ për të zhvilluar, mirëmbajtur dhe restauruar lëvizje maksimale dhe aftësi funksionale gjatë gjithë jetës. Kjo përfshin dhënien e shërbimeve në rrethana ku lëvizja dhe funksioni janë të kërcënuar nga plakja, lëndime, sëmundje të lindura apo të fituara dhe faktorët të tjera ambiental. Mendohet që mjekët e antikitetit si Hipokrati dhe më pas Galeni mund të quhen si praktikantët e parë të fizioterapisë. Ata propozuan trajtime si masazhi, teknika manual dhe hidroterapi që në vitin 480 para erëson. Megjithatë, masazha, ashtu si e njohim ne sot, mori hov gjatë luftës së dytë botërore, ku lindi nevoja për trajtim të plagosurve të luftës. Edita Krasniqi, masazhere në Infinite Massage, na tregon më shumë rreth këtij profesioni, që ajo e quan art. Shumë masazha është një lloj arti, i cili preferohet për çdo njeri, si për sportista, si kur për njerëzit thjesht, do më thanë preferohet shkaku i stresev, nervoza, kështu që kushdo që është interesu mundat me artë, pse shkaku që dobija është shumë e madhe, dhe ki shumë interes pse se trupi e lypë, shkaku që streset në ditë sotit jonë shumë të mëdhaja, nervozat si do të qoftë ato jonë të papritura, po unë ja preferoj si cilit, qytetar si cilit, person, individ si do të qoftë, është e dobishme për trupë. Edita tregoi disa lloje të masazhave, që si pasoj janë të preferuara të bëhen sa herë që ne kemi nevojë për to. Mas pari e kini fizioterapin, e kini antistresin, sport masazha, edhe du me thonë është masazha sportive, e cila preferuat për sportist. E kemi edhe kombinimin, për antistres muna me tregu, du me thonë e përmena, nëse njeri ka strese, nervoza, du me thonë e liron prej streseve, nervozave, dhe më thonë gjithë trupin. Dhe më thonë kombinimi është gjithë atë këto që i përmena përfshihen një. Dhe më thonë antistresi, kombinimi, sport masazha, dhe më thonë janë gjithë atë një. Kurse fizioterapinë, se përmeni fizioterapinë, fizioterapia normal përdoret në shkaqe shëndetësore. Dhe më thonë lëndime dorës, krahit, kanëve. Dhe më thonë është shumë e dobishme, pëse dhe më thonë shërohen gjithat këto problemet. Tjetër e kemi edhe relax masazha. Relax masazha kuptohet, mu relaxu. Më thanë, kur gjë ma shumë, a, normal, nëse të thamë, kur gjë ma shumë është pak, po është shkurtej se diçka matë mire. Masazha preferohet, apo kur duhet mu pa masazha, kur e ndjenjë trupi. Më thanë, ndjesh i lodhë shumë, ke nevoj, dhe më thanë, mu relaxu, me ek pak nervozën, edhe normal me jaru pak a shumë në sekonda të shkuta, dhe më thanë, nëse të ka ndodhë diçka gjatë ditës, është të preferush me masazha, pëse se të relaxon. Masazha si pas e ditës preferohet të bëhet nga moshat 18 vjeqare deri në të 50-at, sepse brenda kësaj periude efekti është shumë më i madh dhe më pozitiv. Por nëse nuk bëhet si pas rregullave, atëherë ajo mund të ketë edhe efektet anësore. Efekte anësore ka nëse une si masazhere nuk i di, do me thamë pikat, nëse shambull të ndry dhe dykon që nuk është e arsyshme, po mundet me pas nëse njëri nuk ka kujdes, dhe me thanë, me strukturën e trupit. Anatonomia është shumë e qudishme, shkaku që muskujt janë pjesë e skeletonit. Normal dhije që skeletonin e manë trupit në tonë, po nëse nuk i kujdes shumë me, dhe me thanë, drydhjen apo me masajën, dhe me thanë, mund është me lëndu. Kërkesat janë të shumëta, dhe Edita thot që kjo është një gjë shumë pozitive, sepse gjithmonë shëndetit duhet të jetë në rend të parë.